Gospodine Limani, jedna kratka izjava. Dobro večer. Кој ќе одлучува за Лимани дали ќе остане во влада или не? Мицкоски или Касами? Работата која су го извршил за овие 6-17 месеци, работувањата и ред други работи и проекти кои се направени во полза на народот и на нашата држава. Тоа ќе Затри Ливанецка претинга ки кувенти партис. матури, фелци, веприме të cilat të takojnë nivelit politikanëve që janë të matur, nuk guxojnë të prishin strukturën e vlenit sepse rikthehemi në kohën pas, krijojmë hapësirë për struktura tjera të kyçen dhe të bëhen pjesë e qeverisë. Në rast se Limanin e shohin si individ, Limani nuk është individ, po mund të jetë nesër 15 deputet. Faleminderit shumë.